Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alba. Si jeti? Mirë, si të kam? Si kalove? Mirë, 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 jemi mirë. Paktën mbahemi deri tani. Edhe si bora na ishte ribashkuar sërish, kështu që bëhet shumë fine sa e mirë që ishte bër. Kam filluar të dyshoj, them, ore ky Covidi të do psoka. Japne? Jo, Alba. Bëj shaka. Mos hak shu risku. Bëj shaka, bëj shaka. Sot do gatuajmë sigurisht bashku, siç do ditë tjetër. Do të cilim dy propozime. Po. Jaftë mbar një herë. Po faleminderit, edhe juve dhe gjithë stafi jaftë mbar. E bukur është që sot ka filluar një shi tani në këtë moment të jashtë. Edhe një herë. Që t'ju them. Po. Edhe filloi tani dhe do mbaroj pas 4 ditësh, ky është problemi. Po. Çfarë ke zgjedhur? Sot do bëjmë ca kek të vegjël me limon. Kek të vegjël me limon. Me limon po. Janë të komplikuar? Jo, janë shumë të thjeshtë Albania. Do ta përgatisim tani brumin, do t'i hedhim te kjo ena të cilën unë kam lyer me gjalpë dhe me miell dhe do t'i fusim në furrë. Në momentin që do t'i fusim në furrë, do merremi me supën pasha qofte ose juverllaqe. Mua më pëlqen pasha qofte. Me laqe nga mrapa, mua nuk pëlqen. Mua më pëlqen më mirë pasha qofte, me pasha përpara dhe më besoni që është shumë më mirë. Okej, nisim duke parë grafikën. Po. E recetës së parë e ëmbëlsirës, sigurisht e këtyre si ishin keka? Po, kek të vegjël, mini kek, mini kek, mini kek. Ja të ke keni mini kek me limon. Duhet për të realizuar këtë recetë 130 g miell, 110 g sheqer, duhet 25 g qumësh, 100 g gjalpi shkrir, 3 kokra vezë të plota, do përdorni të plota apo jo? Po, po, të plota, i kam bërë gati, i kam thyer. Sot buke duhet, ndërkohë kjo recetë do të shoqërohet edhe me një shurup. I cili do të bëhet nga lëngu i limonit, një lukë gjelle sheqer plur, lëkur limoni dhe, pra, lëkur limoni e ngrirë. Po. Si i bje? Po. I kshu i bje. Marim i limon, po. Dhe i grim lëkurën. Po. Marim limonin, e grim, dhe i marim lëkurën. Po. Shtu që realizojmë edhe recetën e parë për ditën e sotme. Si do nisim? Vazhdojmë procesin e zakonshëm, rajmë vezët me sheqerin dhe hedhim të gjithë përbërësit e tjerë një nga një. Okay. Kemi marrë 3 kokra vezë. Do t'i rraj me tel. Ndërkohë kemi ndezur furrën. Po, e kam ndezur unë Alban, me gjitha të kontrolloje. Jo, jo, kontrollova dhe shumë mirë është. Dje isha në pardje, kam ikur që të premte në plazh. Edhe bëra një lloj biskote. Me gjëra që kisha në frigorifer, me avokado me moll, po që dollën speciale dhe me arra. Mix. Avokado, avokado dhe moll. Avokadoja ka një shije cila mund të përdoret në disa forma. Do më thonë, ka përdorime të shumë, ka dhe avokadoja është një produkt, do të asilim në këti avë. Pa tjetër. Avokado në pjesë të recetave. Do hedhim qumshin në Alban këtu. Pak qumësh duhet, pak qumësh, 25 gram. 25 gram i bie gjysëm... Gjysëm filxhani, ose fundi gotës. Fundi gotës, një dy gjysht. Po, një dy gjysht. Do të hedhim gjalpin. Gjalpi i shkrir. I shkrir. Këtu kam përgatitur një krem limoni të trash, që do na duhet në fund kur t'i nxjerrim nga furra. Kremi limoni, si e ke bërë? E kam bërë me sheqer pluhur edhe lëng limoni. A, vetëm ka që ke të razuar bashkë edhe... Kurse pjesën tjetër të limoni do t'a hedh këtu. Okej. Do me thënë, na duhet një kokër, edhe mirë është që t'jen limona me lëng. Më kupton? Do me thënë, bas gjalpit, hodhëm limonin, dhe këto të dyja, edhe lëkura limonit, edhe gjysma e limonit që përgatita me sheqerin plur, do të na duhen për në fund kur t'i nxjerrim nga furra të ngrohtë. Okej? Tani do të hedh edhe sodën e bukës, një lugë kafe e sodë buke, dhe do hedhim miellin, brumi nuk do bëhet shumë i trash. Do t'a hedh lugë Alban. Nëse do të ndihmoj për ndonjë gjë më thuaj, a? Jo, jo. Nëse ke nevojë për ndihmë. Të bëjmë edhe ndonjë punë. Të bëjmë ndonjë punë. Justifikojmë rrogën. Vazhdo pushimin. Vazhdo pushimin në Albanë. Si ja kalove të premtë të shtunë dje mirë? Mirë, mirë, mirë. Edhe ne vizituam pak plazhin. Po, patjetër. Pak fare. Sa njerëz që kishte në Albanë. Ke ne njerë te zona jon ishte plot, plot, plot. Ishte.
Mos thoni, mos pyesni asnjëherë më pse po rriten numrat e të infektuarve. Po, pikërisht. Është mos e evidente. Edhe nga gjitha plot njerëz që ishin, unë nuk pash njëri me mask. Asnjë. Kështu që numrat do rriten. Ja dhe dy luk. Edhe dy luk. Shikoj se dua ta shohim. Po, Jo, zakonisht një luk si kjo mban 15 grama. Po, maksimum 20 me kështu me maj. Kështu që anvisat mund t'i llogarisin gjithmonë edhe me luk sasinë e miellit. Po, patjetër, sa luk i hodhën e ditë tani? Po, edhe një do t'i hedhun, sepse në 120 gram, në 130 gram, se mbaj mend, se mbaj mend tani, sa u bën, po edhe një, si bie, në 130 gram alban. Okej. Kështu që nuk më duhet më mielli, brumi është gati. E shikoni me sy konsistencën, shikoni prandaj po e theksoj shumë të pjesa ja, shikoni nëse sa i holl është brumi. Kaç duhet të jetë? Ky brum tani do hidhet ke kupat. Kupat. Shumë veta zakonisht këtë e ngrohin përpara Alban. Vërtet? Asnjëherë s'e bëj. Jo, unë nuk e bëj. Unë nuk e bëj. Të marr një më të madhe. Jan tavat standarde ka kudo dhe besoj shumë familje, por mos thonë që të gjitha, që të paktën gatuajnë. E kanë nga një tavë të tillë me cupcakes, që janë me me gropësa të vogla, ku ju mund vendosit të bëni kek të vegjël. Mund të vendosin edhe nga ato letrat kupa. Ka, e vërtet. Kupa, por unë i bëra me miell edhe me. Ka problem, një soj është. Tani është çik kjo. Madje ndonjëherë nuk ka problem se e pastrojmë pastaj. E pastrojmë pastaj. Nuk ka problem. Qën ka dhe një muzikë e bukur në sfon, që shoqëro ka këtë kremin që bie Alban. Do kërcesh ti tani? Pse mos kërcem? Po të kërcesh, po. Kaq pak, se do fryen? Po, do fryen Alban. Se po shikoj masën, po. Që po i hedh. Pasa e edhim prap, ti mbushim një herë, po në atë proja e edhim sipër, le të dalin sipër nivelit të tavës. Nuk ka gjë nëse dalin sipër, ëh? Jo, absolutisht jo. Sa minuta do i lëm të piqen? 30 minuta. Në sa grad? Në 180 alba. 180 grad. Zakonisht mbëlsirat në 180, vetëm kur janë shumë të buta, bëhen në 160-170 gram. Zakonisht 180 është temperatura normale për ëmbëlsira, për kekët sidomos. Do t'i pastrojmë çik ato alkone? Patjetër, patjetër, ja se do kujtesem të bëjmë gati. Ja dhe dy kemi. Këtu kemi më pak. Do t'a mbush. E pashë edhe unë. Kemi hedhur pak më pak atje. Ja të mbushim dhe këtë tjetrën dhe me atë që do heqim nga kjo, nga tasi, ja edhe më sajtë. Sa jo, është qikë nësa tjera t'ja një sojtë. Ja të marim qika të vetëllën e duhur. Nuk lash as qik, Alban. Shumë mirë. As një qik. Shumë mirë. Ja, u bëm. Tani ta pastrojmë pak edhe janë gati për të futur në forë. Bire mua, Alban. Ta bëju. Dhe për parës të futim në forë, ne të bëjmë një rezume, ja? Po, pa tjetër. Për një rezume të voskët të gjithë shka e që farë kemi bërë. Po. Dhe pastaj vendosim në forë për 30 minuta në 180 gradë për të realizuar pastaj pjekjen përfundimtare. Por nuk kanë përfunduar këtu. Me që jemi, shojmë edhe njëherë grafikën. Ja, vetëm sa të lezojmë edhe njëherë grafikën. Atëherë, mini cakes që Florenca ka realizuar ditën e sotme, pra që është propozimi i parë për sot, do t'i realizojmë
duke përdorur 130 gram miell, 110 gram sheqer, 25 gram qumësht, 100 gram gjalbi shkrir, 3 kokra vezë, sot buke. Ndërkohë për shurupin që do jetë shoqërues, ju nevojite lëngu i limonit, një lugë gjelle me sheqer pluhur dhe lëkur limoni e grirë. Për ta risjellë edhe një herë në vëmendje atë çfarë ne kemi bërë. Pra, miellin, bajmë edhe një grafikë, ju lutem. Miellin së bashku me përbërësit e tjerë i kemi bashkuar në një tas, vezët, sheqerin, ja. Miellin, pra 130 gram miell, 110 gram sheqer, 25 gram qumësh, 10 gram gjalp i shkrir, 3 kokra vezë dhe sot buke kemi bashkuar bashk që të gjitha. Dhe kemi ruajtur në fund pastaj kremin që do t'ja hedhim pasi dalin nga fura. Ajo do jetë, duhet ftohen pak pastaj kur të... Jo, të ngrot do t'ja hedhim. Të ngrot, direkt, të ngrot. E vendosim në fur, pra, tavën. Brumi duhet jetë një brum që të kulloj nga luga. Po. Jo i trash. Po. Edhe që ato të bëhen sa më të butë. Këtë rol ka. Kekët përgjithsisht, po. Se kekë kemi pa fund pa alternativa. Fund. Po. Kekët përgjithsisht, cili është sekreti që duhet ta kemi parasysh gjithmonë për sa i përket kekut? Duhet që brumi të mos bëhet shumë i fortë dhe të tekaloj masa e miellit, sepse ato pastaj dalin si bukë. Më kupton, sa më pak miell të kenë, aq më të butë bëhen kekët. Kremi. Këtij lloj brumi për shembull, që ishte i butë, ne mund t'i fusnim çfarë do përbërësi tjetër që donim. Ndaç moll, ndaç arra, ndaç rushtothat, çfarë të donim ne, po brumi duhet ishte ky, sepse përbërësit nuk luajnë rol në butësinë e kekut. Është thjesht mielli ai që e bën kekun të butë. Edhe sasia e sodës që hedhim, e fryrësit. Edhe fryrësit, dhe sasia. Në qovë se hedhim sasi të tepërt, a i shpërbëhet më tepër, nuk është i lidhur, edhe plus mban atë aromën e sodës. Po, mirë është tani të mos e teproni me këtë përbërës. Pra nda janë ëmbëlsirat e kemi thënë gjithmonë që kanë një, janë i delikatesë dhe kanë një përcaktim të mirë të përbërësve. Që keni parasysh përbërësit të cilët ju duhet edhe gramaturat e tyre. Mund t'i mbushim? Këto janë ato brumi pastashutës që bëhet me zjerje. Ai lloj brumi mbushet. Ai lloj brumi. Këto në qoftë se duam t'i mbushim, duhet heqim një pjesë keku ose duhet lëm boshllëk në fillim edhe që t'i mbushim. Nuk mbushet. Nuk mbushet. Unë të paktën nuk e përdor. Kur dua t'i mbush, bëj atë pastashutën, kremin e pastashutës. Edhe ato e mbush me çfarë të duash. Okej, shumë mirë. Në rregull. Kto kanë qenë pra mini cake me limon, sigurisht do i rikthehemi prapë kësaj recete sepse s'ka përfunduar, ne sapo e vendosëm në furrë, do ta lëmë për diku 30 minuta, princesja ula më duket gradacionin. Filluan ato, filluan, shiko. Po pra, mirë që më kujtua. Do t'i lëmë që të piqen dhe pa diskutim, pasi të piqen, pastaj do i marrim edhe një herë do t'i lyejmë këtë kremin që Florenca tha. Shikojini në ekran. Kanë filluar të fryen edhe mini keket e vegjël, të cilët kanë shijen e limonit. Do kenë shijen e limonit se limon ka në brendësi, lëng limoni, por përveç kësaj ka edhe kremin në fund. Tani, ajo e përcakton, sepse baza sheqer, vezë, miell edhe yndyrë janë në të gjithë llojet e kekëve. E vërtetë.